Tregoj se çka është ideja. Okay. Ideja është që keni me i pas nga 3 gjujtje të lira. Okay. Për së cilën gjujtje që nuk shononi, keni pyetje pikante, të cilat kemi më të folë. Okay. Me stafin. Barbie, apo do të thotë? Ana i bëni ju neva na njëra tjetër. Jo, unë ju bëj. Jo. Kimi më pyetëm të folë. Hajde, të cilat apo do të fillojë para? Urna, ja. Hajde. Da, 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 pyetje. Është pyetje shumë pikante. Nëse nuk e kish shku puna si aktor na njënit prej aty, se besoj që kish me qenë serial, kështu që të gjithëve ju shkon puna. Faleminderit. Wow. Haj ka njënin. Përgjigje diplomatike Gresa. Po normal, moj zamër. Po zamër. Hajde, dam. Okej, dam finale tash. Hajde. E pse mu këto? Çaj më i mirë ke. Pret. Jo, pret, pret. Po e bëjmë fair play. Ok. Să di që ish më dokë që po më avoni me hile që ish sta. Ama, që e meni rrë shqiptori me hile, hajt. Hajt, dhe ta film. A, do më thonë vish prej që tuj, po, da? Po, s'ki me donë. Vish pa. Për pak. Për pak. Ta film. Me cilin prej banorëve të Big Brother, nuk e fare më raport. Me asë një onën do më dhe me krejt kom raport. Me krejt rakë. Me krejt. Apo me provu që topin e kësojna që thotë ma bëni me ilet. O, provoj e vrecullit për që. Se për do këtë ma ilet. Hajde, Gres. U afrove pak. Për në prejke këtë drasën e zesë. Ska lidhje. Ska lidhje. Cili personaj VIP po? E ke blok në Instagram? Hajde, Gris. E kisha thonë emrin, po s'po du me thonë. Ani të regona cilës fushi për ketë gazetarët. Gazetarë. U kry, jo, jo. I cili televizion? Jo, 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 jo. Që gjithë dhe vishë mund nga vërë. Gris. Gris. Ja, u kry. Ta kalzova bol emrin. Ta do me thonë gazetarë është moshë. Ok, në regu. Bol është. Hajde. Gjumaj. Ok, Dafina është. Ja, ka ta kaloj topin. Se pëm duke të pëtë pëlqenë ma shumë shumë. Se gjithë një pë Hop, hop, ma, ma, ma. Dafina, pyetja jon e dytë për ty është, a është në një lidhje dashurie, Dafina? Në qka? A tërë pyetja. A je dashuru me motor? E di që është atë në një lidhje. Po da, a jenë dënë... Ju. Okej. Okay. Po thëmë thash. A, petë puna lënë me pikë që dhjithë. Gjithë jam gjështonë. Bravo. Hajde, Gres. Hop. Mobre, bolë për mdhimë është Gres. Kami, bobre. Gresa. Hajde. Ne i dim që e në një lidhje. Po. Apo na të rëgonë qëka nuk të pëlqen të i dashurja. Qëka nuk më pëlqen të i dashurja? Po. Edhe drejtoju, drejtoju. Ta një shkon këtë dëpsh. E dhe na i bon. Jo, jo, adhe na pedim tash. Hajde daf. Hajde daf. I kje e qëta të taket. Ja, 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 ja. Fair play previous. Hop. Ej. Por pa sukses. Dafin, e dina që ki arë direkt prej dorsmës. Po. Cili është bakshishi më i madh që ke marrë në dorësën? Balambarët. Që e marrë në men? Me ta thona, po? Po, po. Marrë në men shumë, unë e po. Barët ka pas dorësën. 1.000 euro. 4.000, 5.000. Ti a put. Po, të shqyrë që është i merë që ashtë të shkojnë. Okej, do me thonë, hajde për grejtë. Për pak, po së në gjithë. Okej, sfida e basketit përfundoj.
Un po Julius, që me vazhdu bisedën të Elia të Blendi, po Mëlejoni t'ja sill taket Dafinës. Sa i kujdes shumë je. Dafinës, se tash Dafina u tregua shumë e gatshme për sfida tona, Dafinut, no? Edhe, mos me ndoni që e kena kryrë bashkë. Kemi edhe sfida tjera që do ju ndjekim.